falenderoj dhe për kohën shumë të pakët që më ke lënë 6 minuta. Se 6 minuta? Po se ora, në orën një mbaron emisioni, apo jo? Para se të vija këtu dhe lajmërova miqtë e mi dhe i thash do jem në emision me Arjan Çanin dhe u habita shumë kur një pjesë e madhe tyre thoshin mos shko, ai lloj-lloj sharje është për ju. Me Çanin, a? Po, edhe nuk e besoja dot që ke kanë këtë opinion për ty dhe se si e ke krijuar këtë opinion nuk e mendoja dot kur dhe ky është një opinion i përgjithshëm dhe mua më çuditi pasi asnjëri nuk thoshte që shko. Megjithatë, unë thash të shkoj dhe në një farë mënyrë. Ishte edhe parë që ke hartuar gjë. Po, është era e tretë dhe një herë tjetër. E tani krijove këtë opinion që unë jam i keq. Jo, unë po flas për opinionin e tjerëve. Po pse më thua ato? Po se tani edhe një minutë harxova dhe më ka ngelur 4 minuta. Po se mund të them do të mbaj më shumë se 6 minuta, të bëhet çefi? Po mund të ndryshoj mendimin e atyre, sepse unë mendoj që ti je personazh me të vërtet interesant në botën e gazetarisë shqiptare. Je kontrapedal, je shumë i vërtet në atë që bën. Do ta ndrosh tani. Normal. 5 minuta ke vetëm. Dhe je shumë qelbësir. Ta kesh 10 minuta. Hajde, vazhdon dot. Vazhdon dot të ndrosh, e ndron dot. Po e ndroj sa herë të dësh. Çe rekore ke kohë? Okej. 20 minuta. Okej. Atë. Jo, jo, okej, jo, jo, prit, prit tani, më the qelbësir. Do kesh çe rekore kohë? Çdo thuash pas qelbësirës? Do them, po të kam ndërmend të shajtë në fund kur të mbaroj. Jo, po i sekondari, o do më shashtes të lëko, o do më mburë që të lëko. Shiko, ka marrë që nga larkë, edhe të me lësh 5-6 minuta ko, unë mendoj që nuk është normal. Ti vërtet ke ardhë nga larkë, di gjë të gjë, mund të më shashtë sa të duash, se ka problem, bile sa më shumë shenë, e ke më shumë eksitojnë. E di. Ti e di këtë gjë.